duhet të thënë të drejtën diasporës për të votuar. Kam qenë një nga 7 deputetët firmëtar të atij projekt ligji dhe në reformën e miratuar, ky projekt ligj në 90% është miratuar ligji që ne kemi propozuar dhe patjetër që është një lajm shumë i mirë. Diaspora është një faktor dhe aktor shumë i rëndësishëm për zhvillimin e vendit, ka kontribuar ka tashmë 34 vite dhe patjetër që do duhej të kishte edhe kontributin e tij me votë dhe me themin dhe kontributin e tij në parlament. Dhe është një lajm shumë i rëndësishëm. Ne kemi një departament Partinë Demokratike që po punon, kemi dekët tona në shumicën e kryeqyteteve kryesore dhe qytete të tjera. Jemi në kontakt të vazhdueshëm dhe duke shpresuar që dhe pjesa e votës së diasporës nuk do duhet të deformohet në themi procedura abuzive nga organet shtetërore. Zotë Koçi? Ndërsa opozita Djeg Karrige, ne kemi filluar punën për këtë çështje, e kemi trajtuar si një qark më vete, megjithëse ka mund të ketë vota shumë më tepër se sa një qark. Dhe këtu vim prapë te patronazhistët, ne do qëmtojmë me shumë kujdes të gjithë zgjedhësit, cilët nuk banojnë sot në Republikën e Shqipërisë, do jim në kontakt me ata për t'i ftuar që të votojnë nga atje ku janë për Partinë Socialiste. Pa diskutim, kjo është një punë e cila është e ndeshme, e pastër dhe është e detyrueshme për çdo forcë politike që është e përgjegjshme dhe që i konsideron emigrantët si një pjesë të vendimarrjes politike të Republikës së Shqipërisë. Edhe një pyetje e fundit për seancat plenare gjithmonë jam unë. Çfarë duhet të lëshojë majoranca dhe çfarë duhet të tolerojë opozita për të dalë nga ngërçi që ju pyeta, por thjesht për të thënë diçka më konkrete majoranca. Çfarë duhet bëjë nga ana e saj për shtrirë? Opozita gjithë sulmin e ka me drejtësi, nuk e ka me majorancën. Domthonë bën gjoja sikur e ka me majorancën dhe me qeverinë, por luftën e vërtetë e ka me drejtësinë, kështu që nuk ka se ç'të bëj këtu as majoranca as qeveria. Për shkak të Partia Socialiste dhe majoranca dhe rruga vetme është institucionaliteti. Çdo variant tjetër është për sa kohë Partia Socialiste kontrollon gjitha pushtetet, për sa kohë opozitës nuk i jepen dhe nuk i garantohen gjitha instrumentat kontrollues dhe denoncues, patjetër që ne do të jemi në këtë model proteste dhe denoncimi. Nëse javën tjetër bëhen zgjedhje, po themi e marim hipotetike, thjesht për të bërë një bisedë dhe për të shkuar drejt fundit. Sa mendoni se del rezultati, zoti Koçi dhe zonja Çupi, që u shprehet shumë e sigurt për një fitore të opozitës në këto kushte që jemi? Që do të fitojë opozita, patjetër që do të vijë opozita do i ketë fitore. Unë nuk jam, Partia Socialiste i ka të përllogaritura me numra. Ne jemi në kontakt me qytetarët dhe ne patjetër do të futemi në zgjedhje me kapacitetin e plotë për të fituar zgjedhjet. Numrat i din Partia Socialiste se ata kanë. Ne qëmtojmë listat një për një. Edhe llogaritura. Pak a shumë llogarisim se sa prej tyre janë mbështetës të Partisë Socialiste, sa janë po themi të lëkundur, sa janë që nuk marrin pjesë në votim dhe sa janë me opozitën. Ne, unë besoj se nëse bëhet një votim i tanishëm, ne marim më shumë se sa në zjetë e shkuar. Që do të thotë shkojmë tek mbi 80. Ka i din rezultatin zjedhore. Dhe ju thoni, mos kërkojmë ne qeverisje teknike. E kuptoni ju? Ta i kanë të logaritura. Shiko, faji në këtë rast në thonjza është i qytetarve që në votojnë. Opozita duhet që... Po ku janë këta qytetarë? Janë vetëm socialistët që ju votojnë, se qytetarët kanë ikë jashtë. E keni shpopulluar vendin. Ju keni vetëm kategorinë që ju votojnë gjatë. Patjetër gjithkund. Edhe një patronazhistët janë bërë kurë fjalë, zoti Koçi. Edhe këtu thotë kjo pjesa. Po nuk janë, nuk është një fjalë mëkatare dhe nuk është se mirë, këtu mbrim pastaj të bijem në përsëritje me deklaratat e kryeministrit, apo jo? Jo, kam fjalën këtu që janë një institucion krejt legal dhe pa asnjë. Unë ju falenderoj shumë që ishit me mua në studio për një faleminderit.